Përshëndetje, ju uroj mirë se ardhjen. Do të flasim aktualitetin politik, po jo vetëm, gjithçka tjetër që vjen pas saj. Kuvendi nuk publikon datën e seancës së radhës, duket që Ruçi përsëri zbaton kushtetutën. Policia ndërkohë thotë që do të refuzojnë tubimin e opozitës. Na rrezikohet jeta e deputetëve, thotë policia, ndërkohë që opozita thotë nuk ju morëm leje, thjesht ju kemi njoftuar. Pas metodave ushtarake referohem gazit plot sjellës, helmues përdorur nga policia, tashmë janë në komando që do të jenë pjesë e policisë së shtetit. Lëse i flet për junt ushtarake, ndërkohë Partia Demokratike thotë s'ka polici dhe ushtri që ruan Maduron shqiptar nga revolta qytetare. Në studio kam Veap Kollën, aktivist Mirsevini. Mirsevini. Veap, në gjykimin tuaj ç'po ndodh? Do të kemi një kuvend që do ta ketë të fshehtë gjithmonë ditën dhe orën e seancës. Do të kemi një polici që do të pengojë opozitën, qytetarët në të drejtën e saj kushtetuese legjitime për të protestuar. Dhe do të kemi një polici ushtarake tashmë. Këto, mas publikimi datës ose orarit, si me sa duket data... Orarit, pritet, po, orarit, dita e martë, nesër. Po, mas publikimi orarit nuk është në befasi, nuk është në gjë pa pritur, sepse ata ndryshuan ditën, tash mund ndryshojnë orarin, mund të amleri pas mesnadhe kuvendin, kjo... Po, nuk përbën, nuk përbën një që di fare, dhe ata mund të punojnë pas mesnadhe, deputerit janë detyruar të punojnë. Natën të bëjnë ditë, dhe pasis dritë. Dhe besoj se problemi kryesor është që duhet ishte kuptuar, besoj se është kuptuar, nuk jam i sigurt se është kuptuar, që Rama ka zbaton atë strategjinë, mendo globalisht, vepro lokalisht, që të përdor çdo teknik, çdo taktik, që të paksoj numrin e protestuesve. Pra, ta zero opozitën e befasi, që shkojnë pak protestuar, dhe pastaj të filloj të ironizoj dhe të tregoj cinizmin në ti karakteristik. Numrat e vegjel sigurisht e bëjnë dhe opozitën më të ndjehet të vetë kompleksohet. Dhe sigurisht synimi ti është që ta ullë në tryezë dhe bisedimeve dhe të mbyllë në një marveshje tipike se e 17 maj 2017. Do të thonë që protestat përfundojnë një qadrë të dytë, që dhe ishte fatale, jo vetëm për opozitën, por për Shqiprinë. Sa i përket mos dhënies lejes nga policia, ajo që më trishton është që mediat vazhdojnë të referohen praktikisht me këtë term qëndrimit të policisë. Nuk ka dhënë leje policia. Ligji nuk parashikon që policia mund të jap leje. Nuk ka të drejtë të jap leje, sepse lejen për tubimet e jep kushtetuta. Pra është një drejt kushtetuese, ligji për grumbullime dhe nuk ka të drejtë policia të pengojë zhvillimin e një tubimi. Por ka për detyrë ligjore që të siguroj protestën, rendin, të ofroj sigurinë e tubimit, të protestës. Policia mund të refuzojë të ofrojë sigurinë e protestës për arsye që duhet të jenë po ashtu ligjore, por jo ta pengoj atë. Në shkeljet e ligjit, deklaratat e policisë gjithmonë i referohen një kompetence jo reale, jo kushtetuese për të penguar protestën, se për të mos dhënë leje për protestën dhe mediat në mënyrë tërësisht jo kritike, besnike ndaj pushtetit. Sepse nuk mund të them që një gazetari maturuar, pra që është në moshë maturuar, është profesionist, domethënë nuk e di që policia nuk ka të drejtë të mos jap leje, sepse s'ka të drejtë të jap leje. Pra, në të njëjtën mënyrë, nuk duhet ta pranonin këtë term dhe nuk duhet ta pranonin ta domethënë amplifikojnë. Dhe si duket, kjo është një, siç e mësuan, një shërbim ndaj pushtetit. Pra një porosi e ndrifugës, pra ta themi kështu, si në çdo bisedë normale tonë, që lajmi të jepet në këtë mënyrë dhe sa do pak dikush të friksohet. Përdorimi i bombave të gazit, përdorimi i dhunës, ose nxjerrjen e dritë të keqe e protestës përmes nxitjes së dhunës nga element civil të infiltruar në radhët e protestës, siç u publikua. Partisë Demokratike thonë janë provokues. Ditën e protestës nga policia e shtetit ishte një individ me gjuhë të kuq, nëse e ke lexuar. Po. Në ditën e protestës së 16 shkurtit, para kryeministrisë. Në të njëjtën studio e kemi thënë që aty ka me qindra polic civil, me qindra. Sepse pra siç e thanë, policia nuk e shqyer derën e kryeministrisë.
Pikrisht, për çfarë? Ato nuk dhejnë aty për të kontrolluar sigurinë. Ne nuk besojmë që pushteti Edi Ramës është një pushtet serios, që synon thjesht të shmangë dhunën dhe pasojat e negative në, në pasurinë publike apo në jetët e njerëzve. Synimi i tij është ta ta degeneroj protestën, pra ta ta nxjerrë në dritë keqe, siç bëri edhe në protestën e studentëve. Që në vend që të merrte mesazhet e protestës, ai punoi vazhdimisht ditë e natë pa ndërprerje për ta përçar, për ta prishur protestën, pra tregoi që është një ka një natyrë totalitare, tiranike. Që natyrisht studentët nuk e kuptonin, edhe për arsyet, edhe për përgjegjësitë e tyre, të mungesës së një vetëdije qytetare bazike, por Partia Demokratike, opozita, duhet ta di, sepse ka qenë disa herë në pushtet. Dhe duhet ta di dhe duhet ta njohë më mirë qeverinë e Edi Ramës dhe të byros politike që është sot rikthyer ditën për diell, jo vetëm përmes themi të marit, në pushtet. Pra përmes familje, profesorëve të familjeve profesorë. Panorama duket më e qartë, Kola. Edhe kur u shpërbë kordoni i policisë, individ të tillë me xhupë të kuq dhe me xhupa të koloreve nga më të ndryshmet, rastësi ngjyra e kuqe e xhupit ndoshta, shkelmuan dy herë te kryeministrisë dhe pastaj deportuan aty edhe të moshuar nga 90 vjeç, zonja që kishin marrë okllain nga kuzhina. Unë nuk dua të mendoj që të gjithë ata ishin të domethënë njerëz të infiltruar. Por është e thjeshtë, pra, domethënë sipas ligjeve të komandit udhëheqjes së turmës, pra sipas një psikologjie bazike të turmës, është e thjeshtë të udhëheqet turma drejt dhunës, mjafton që dikush të marrë kurajin e parë dhe pastaj të tjerë do të veprojnë në të njëjtën mënyrë. Natyrisht që të gjithëve na befasoi kurajo e qytetarëve për të sulmuar kryeministrin, një protest që është zakonisht të fortë të vitit 2004, besoj. Kundër Fatos Nanës, ndoshta 2003-2004, për që ka qenë po përsëri në shkurt, ndoshta 21 shkurt, unë gjitë që Arbënori, Indiri Arbënori, unë gjitë atje i shëqëruar nga eksponent tjere të opozitës, dhe garda qëlloj në ajer, si paralelimrim. Kësa i here, protestu si tishin duke sulmuar vetë portën, vetë derën, për ta thyër dhe është dëmtuar me sa është vënre, dhe nuk ka patur reagime të tjera, pra duket që udhëheqja e turmës ka qenë e inskenuar, pra ka patur garancinë sigurisht si funksionar policisë, por në uniformat civile, sigurisht, ajo është për të trembur jo futje në institucion, po ajo është më shumë për të ndëshkuar pjesë marsë, pra sepse gazi të trem, gazi helmues të ndëshkon, gazi dhe cilës të trem, ose mund tjetë dekurajus për të ju... Kam folur shumë ekspert mjeko ligjor dhe apkolla dhe duket që nuk është gaz lotësjelës, në gjithë simptomat që kanë patur protestuesit. Duket se kjo është... Që të bëjnë analizat për të parë qëfar loj lëndë e helmuese është përdorur. Pa, duket se kjo është një çështje e rëndësis minore nga diskutim, nga vëmendje që është kushtuar në diskurin publik. Pra, nuk ishtë kushtuar vëmendje, kështu që edhe ata që guxojnë të diskutojnë për këtë temë, do të duken konspiracionist, qesharak. Pra, nëse gazi ka qenë gaz helmues, atëherë sigurisht që duhen bërë analizë, duhen hapur hetime. Absolutisht. Ka kuptim një vend si ynin pa institucione, përfundimisht pa institucione, vetëm me një junt të kërkohet të hapen hetime, është qesharake. Ndërkohë të rezistosh kundër kësaj junte me forma tërësisht luksoze, do thoja, forma paqësore. Jo paqësore, por dobësie, sepse paqja është e fortë, që diskutohet, qëndrimi paqësor, qëndresa është më e fortë se sa thjesht përplasja për 20 minuta aty përpara kuvendit apo kryeministrisë. Sigurisht përplasja tregon zemrim, por nuk tregon qëndresë. Dhe ndoshta qëndresa më e gjatë, ajo paqja është më efektive. Kjo mbetet pastaj në vendimarrjen e drejtuesve të protestës dhe pjesëmarrëse. Por mos hetimi për këtë dhe pastaj të vazhduarit e protestës në një mënyrë tipike, klasike, normale, mua më duket se është jo strategjia më e mençur që mund të ndjekë opozita, sipas meje. Kuptoj. Kriza politike dhe institucionale po merr për masat paparashikueshme, të frikshme, do të thoja, nuk u zgjoj shumë nëse e them edhe këtë, kur flasim për forca komando që bëhen pjesë e policisë së shtetit, shkelet ligji, kushtetuta,
Do thoni ju cili ligj i kushtetutës nuk është shkelur në Shqipëri. Po, në tërsi... Madje kur e shkelim vet institucionet, duket sikur nuk flasim më për shkelje ligj. Jo, dhe kur flasim për shkelje... Masa të mbrojtje në e deputetëve. Kur flasim për shkelje të kushtetutës... Kur flasim për shkelje të kushtetutës, besoj se e kemi fjalën për ata që janë në gjendje ta shkelin kushtetutën. Qytetarët nuk janë në gjendje ta shkelin kushtetutën. Pra, janë institucione qendrore, institucione kushtetuese, të cilën nëse marrin vendime ose bëjnë zgjedhje, zgjedhin strategji që bien ndesh me kushtetutën, në atë moment kanë thyer kushtetutën, pra nuk po bëjnë ndonjë zgjedhje. Nuk ka gjykatë kushtetuese, por nuk ka edhe institucione tjera të cilat mund ta pengonin, si prokuroria apo gjykatës, të cilët mund të vijë në levizje nga një mekanizm, qoftë edhe shtetëror apo edhe nga partitë politike, pa që të jepte një vendim, të pengonte, të pezullonte. Pra, nuk ka as përfaqësues të vendeve perëndimore, të SHBA-s, të BE-s, që janë të shqetësuar për zgjedhjet e tilla, pra që trupat komando të përfshihen në polici. U mendoj se shqetësimi duhet kishte filluar që kur të gjithë prefektët u zgjodhen ushtarak, ishë ushtarak. Në pension. Pra është një militarizimi administratës publike. Ushtarak në pension në kupton ushtarak të cilët, pra do të jemi të drejtë për drejtë, janë besnik të regjimit komunist. Kanë qenë besnik të regjimit komunist. Dhe vënia e tyre në krye të qarqeve, të prefekturave, prefekt të qarqeve, ishte një marrëveshje me një segment në segmente më të errta të shoqërisë shqiptare, që është sigurimi i shtetit. Sigurimi i shtetit dhe ushtria e kohës së regjimit komunist. Kështu që më tek jo pas e u thellua me reintegrimin e elementëve të sigurimit të shtetit, ishte drejtues të sigurimit të shtetit në shërbimin informativ, i cili po ashtu është i kapur tashmë nga qeveria, nga Rama. Po, element të drejtësisë dhe të prokurorisë komuniste të integruar drejtues kryesor të Këshillit Lartë Gjyqësor, të Këshillit Lartë Prokurorisë, të institucioneve të monitorimit dhe të gjykimit, pra të implementimit të fazës së vetimit. Dhe në fund fare ministri i Brendshëm është një general. Pra, një në dukje jo anomali, por kur ajo ndiqet nga integrimi i forcave ushtarake në polici, kjo është, domethënë, heqja e maskave. Pra, qeveria heq maskën, e thot drejt për drejt përpara publikut që ne jemi duke futur njerëz të cilët janë specializuar për të vrarë. Forcat speciale në ushtri janë elita e ushtrisë që supozohet të pastrojnë dhe të krijojnë terreni për operacione ushtarake ose në operacione ushtarake jashtë kufirit, jashtë vendit, në kuadrët e NATO-s, për shembull, në misione ushtarake të tilla, ose brenda vendit, kur pjesë të territorit të vendit merren në kontroll nga organizatat terroriste apo nga pushtues të huaj. Dhe në qoftë se ato integrohen në polici, nuk kupton që ata do të përdoren, nuk do të vinë në polici për të sjellë si policë. Ata janë trajnuar dhe kanë kaluar faza jashtëzakonisht jetavdekje trajnimi, për gjithë ne që e dimë se si kalojnë. Do më thonë se si trejnohë forta speciale, që do më thonë që të vrasin, pra që të ekzekutojnë, kundështarë, të zgjedhin, të ekzekutojnë targeti, jashtë zakonisht të vështira. Jashtë zakonisht të vështira, të pamundura për të asgjësuar në kushtet e një, po themi, dislokimi normal të ushtarëve të rregullt. Kështu që kjo është fatale. Pse është bërë kjo, mendoj unë? Tashti ka disa njoftime në përmjetet ndërkombëtare, ose po domethënë, po parashikohet, po paralajmërohet një pranverë ballkanike. Pranvera me motive politike, na kujton pranverën arabe. Pra është qartë, insinuimi është i tillë që të na kujtojë pranverën arabe. Dhe pasojat e pranverës arabe janë luftrat civile në të gjitha vendet e Afrikës Veriut dhe të Lindjes Mesme. Dhe luftrat civile, trazira, kaos, grushtje shteti, diktatura që kanë ardhur pas tyre pranverave, diktatura më të ashpra se diktaturat ekzistuese. Dhe paqe ndryshmëri ndërrajonale. Tani, Rama siç duket e ka lexuar këtë mesazh shumë qartë. Dhe ka vendosur që përballë çfarëdo lloj forme të reagimit publik civil, ai të përdor metodat e Asadit. Pra që
Po kush e nje situatën, kush e ka ndjekur situatën në Siri nga media, e di shumë mirë që Asadi ishte i pari që provokoi dhunën. Pra Asadi i qelloi mbi protestuesit, domethënë dekapitoi, gjymtoi fëmijë. Dhe pastaj kjo nxiti një val të dhunshme reagimi që kalojnë luftë civile dhe jemi në, ku jemi sot me 8 milionë sirianë që kanë lënë vendin. Me shifrat të dërguar nga Shqipëria aty faktikisht me Sirinë. Por ndoshta nuk kemi parë më të keqen akoma. Ndoshta më e keqja nuk ka ardhur. Pra vazhdon ende, s'keni parë gjë akoma të mbetet në fuqi kjo batutë e Ramës. Besoj se ai ka qenë se çdo ditë që kalon e konfirmon atë. Besoj se ai ka qenë i gatshëm për të na bërë ta besojmë në çdo çast atë që ai kishte seriozisht, domethënë kur thoshte që nuk keni parë gjë akoma. Dhe pastaj çështja kthehet këtej tek opozita. Djegja e mandateve nuk e kemi diskutuar së bashku. Në gjykimin tuaj është gjëja e duhur që duhet bërë prej kohësh në fakt. Mbyllja e protestës me datë 16 shkurt në mënyrë papritur ishte një shenjë e përfundimit të një proteste të tipike të Partisë Demokratike, pra shkojmë, protestojmë, pastaj largohemi. Pra kishin ardhur duke zgjatur oraret e protestave në mënyrë progresive, por nuk ishte ndryshuar rezultati i protestave. Pra dhe pamë dhe që u dosh bunkeri në protestën e mëparshme, por përfundimisht rezultati ishte 1-0 me bisht. Tani dike mandatëve ishte divizia e duhur, sigurisht. Pra, divizia e duhur e vënuar. Gjithashtu, dike mandatëve nuk është divizia përfundimtare. Nuk duhet jetë strategia finale e opozitës, nuk është objektivi opozitës. Nëse është objektivi opozitës, dike e mandatëve, apo, ose pritshmërit e opozitës janë që me dike në mandatëve, sistemi të hynë krizë, një sistem në cilin ajo ishte fasadë, në fakt, nuk ishte element funksional, pas heqjes së të cilit të shpresojmë që sistemi do hyjë në krizë. Nuk ishte e nevojshme opozita fare në sistem. Prandaj dhe largimi i saj nuk e fut në krizë sistemin. Opozita do të kishte, dhe besoj se ka, shpresoj të ketë një strategji të qartë. Një parlament, një partijak nuk e fut në krizë demokracinë. Nuk ishte demokraci Shqipëria pse kishte opozitë parlament. Pra, Shqipëria nuk ishte në krizë, sa që sot ishte në krizë. Ka një qikë më shumë zhurmë publike, ka më shumë sigurisht, ka më shumë kuraj nga njerëzit për të kundërshtuar pushtetin, janë shqetësuar disa ndërkombëtarë që vinë dhe fshikullojnë opozitën, por, pra që prapë se prapë, janë bërë në këtë drejtim situata është më e keqe, sepse për opozitën, për shqiptarët, sepse deri dje nuk kishin parë ndërkombëtarë që të fshikullonin opozitën, tani e fshikullojnë hapur, do të thonë e kritikojnë, e dënojnë aktin e saj. Në muajin e fundit mandatit ishin kola, kështu që nuk ishte ndonjë problemi madh për ta se dilnin kaq hapur. Deputetët e eurodeputetët. Gjithsesi mendoj se ata janë sepse kreu i Parlamentit Evropian shpreh krejt ndryshe 2 ditë më pas. Por jo se mbështeti opozitën. U shpreh se kishte një krizë në vend që mund të shkojë deri luftë civile. Pra, po në kuazi luftë civile. Në veprimin tjetër i opozitës pas djegjes së mandateve, duke ndjekur rrjedhën logjike të jo, nuk mund ta them veprimin tjetër, por mund të them që opozita nuk mund të hyjë në luftë me qeverinë me një armë, më thënë armë politike, më thënë kuptohet armë të tjera, me një armë. Se të, pra, të keq kuptohet me një herë Leshi, apo Leshi? Ja, nuk e di. Fletë nëse për persona të tretë, për rrezikshmëri të lartë. Bëse është propagandë, tu si anë tjetër, nuk besoj se mirë kupton ndo një mesaj nga kundërshtarë të qeverisë. Pra nga person, nga individ, nga qytetarë, nga divizje, që janë kritizerë të qeverisë. Opozita do të ketë një plan veprimi. Pra, se si ta fus, se si ti përgjigjet lëvizjeve të pritshme të kundërshtarit, pra të qeverisë. Pra do ti parashikoj disa skenar sigurisht. Nëse qeveria zgjedh të jap dorëheqjen, do të jesh gati për një qeveri tranzitore. Si do të jesh gati? Do të jesh gati me program qeverisë. Pra programi qeverisë që do të çojë vërtet drejt zgjedhjeve të lira, të pranueshme, demokratike. Nëse qeveria nuk jep dorëheqjen, që është skenari 99.99% i mundshëm, pra në parashikime bëhen edhe vlerësime të probabiliteti, dhe të impaktit. Dhe, se mos flasim tani për teknologjinë e parashikimit, por duke parashikuar që ai nuk do të jap dorëheqjen, opozita duhet të ketë parasysh cili do të ketë hapi tjetër, që do ta ngushtojë lakun, nëse do të mund të ngushtosh lakun kësaj qeverie. Pra, në sferën ndërkombëtare, opozita deri tani është e izoluar, sigurisht. Pse? Sepse atyre nuk europianëve dhe amerikanëve kohëve të fundit, nuk u intereson më demokracia, por u intereson stabilitokracia.
Stabilitokracia është term politologjik i lëvruar, i shpikur dhe i lëvruar nga vetë politologët perëndimor, që kritikojnë qasjen e BE-s në Ballkan, si një transferim nga interesi për demokracinë drejt përpjekjes për stabilitokraci. Pra për të mbajtur stabilitet. Pra pushtetet të qëndrueshme, afatgjata, jo demokratike, autoritare ndoshta, pa asnjë tirani diktatoriale, pa asnjë shqetësim për të drejtat e njerëzit. Pra jemi përballë riskut që opozita na emëron ta ulënd balla në zgjedhjet e kreune, opozitës së re, fiktive dhe po, pas të stabilitetit gjithçka është në rregull. Sigurisht, më thënë, me teorinë e stabilitokracisë, është në rregull dhe kjo, sepse ka mjaftu shumë gjishtërim, pas cilë mund të shqiet bashkimi Europian dhe shtetet e bashkuara, do më thënë, burokratët e tyre këtu, sepse nuk besoj që në departamentin e shtetit të ketë ndë një zyrë të mjaftu shme për burokratët që mere me Shqiprinë, por besoj që pra për ambasadën, për funksionarët e ambasadës, edhe pa ambasador. Pra, pra ta është e, si be thënë, e kam mjaftueshëm justifikime ligjore, kushtetuese, parimet të demokracisë formale, jo funksionale, jo organike, që të zëvendësojnë opozitën, pra të mbështesin një zëvendësim opozitë e Shqipërisë, dhe këtë sigurisht mund ta bëjë pushteti me lehtësi më të madhe. Dhe edhe duke shkelur formalisht dhe në gërm, jo vetëm në frym, kushtetutën, kodin elektoral e më radhë. Dhe emërimi i opozitës gjithashtu duhet të jetë një skenar i parashikuar nga opozita, pra që pushteti nuk do rritë varkryqë dhe të dorëzohet me lëvizjen e parë, ky pushtet nuk mund të dorëzohet as me lëvizjen e fundit. Unë mendoj se ata do ta çojnë vendin ditë për plasa e civile. Më thënë, janë në gjendje ta çojnë, nëse janë të gatshëm ta çojnë, nëse do të mund ta çojnë apo jo, nuk varet vetëm prej tyre, sigurisht. Varet nga publiku që proteston, varet nga opozita. Dhe pra të gjitha këto lëvizje jo etike, jo demokratike, të rrezikshme, me tendenca të qarta diktatoriale, pa maska, duhet të parashikuara nga opozita që të, domethënë, të ketë gati dhe skenarët e saj të reagimit. Nëse opozita nuk vepron me një strategji të paktën një vjeçare përballë me qeverinë, sigurisht që nuk mund të presim rezultate të mrekullueshme për saj. Dhe nuk ka justifikim gjithashtu për të, nëse ajo dështon në këtë lloj, në këtë përpjekje të re pas çadrës së 2017-s. Ju e parashikoni të ndodh? Unë vazhdoj të ruaj një skepticizëm. Mm-hmm. Pra, për sa kohë lëvizja duket e ngadalë, pra nuk ka përshkallëzim të ndjeshëm, ka e njëta formë proteste, e njëta formë reagimi kundërshtimi. Kemi praktikisht lën mandatet dhe tashti dalim protestojmë dy herë në javë. Një herë në javë dhe një protestë madhe në muaj të kryeministria. Pra, ose dhe protesta lokale në përrethe, për para prefekturave, qarqeve dhe bashkive. Duket se i është bërë gati e pa mundur kryeministri të zhvilloj tubime në qytete, në rrethe të ndryshme të Shqipërisë. Po kjo është një fitore simbolike që ai mund t'ja japë vetë opozitës. Do të thënë është një fitore me gjithë prezencën e madhe të po, Rama thashë është interesuar të negocojë me opozitën. Pra, ai e di shumë mirë që edhe duke mos negociuar, edhe duke negociuar me opozitën, ai është i fituar. Nëse është ai në negociatë, është i fituar. Pse është i fituar? Sepse nuk kupton që ti do e pranosh atë për kryeministën, nëse ai është në negociatë. Duke mos negociuar, po ashtu nuk ka opozita asnjë mekanizëm, as ligjor, kushtetues, as në mbështetje ndërkombëtare për ta vënë në vështirësi, dhe Rama është në gjendje të fitojë duke negociuar, prandaj i jep sa fitore lokale të vogla opozitës, e cila nuk duhet të inkurajohet në këto gjëra, në këto fitore simbolike, pra fitore. Nuk mund të quhet fitore, por që janë dhurata në fakt. Sepse Rama mund të shkonte në Shkodër. Çfarë do bëjë Shkodër? Do vriteshin në Shkodër. Nuk do të çojë Shkodranët të shtinin në pushtë me Ramës. Do shkonte në Shkodër, bënte një takim sipas interesit të tij, ai zgjat të mos përplaset, sepse dëshiron që ta sjell opozitën në Tryezë me idenë që ne po fitojmë. Pastaj në Tryezë fiton ai. Ju folët pak më parë për një opozitë të izoluar në përsa i takon faktorin ndërkombëtar. Ramës si e shikoni? S'ka dalë thuajse fare nga Shqipëria. Se kemi parë në Bruxelles, në Rama nuk është i preferuar i perëndimit. Pra, dashuria e perëndimit për stabilitokracinë në Shqipëri dhe në subkonsciencë nga qonë drejtë aristokracisë. Për stabilitokraci,
Nuk në kupton që ato kanë preferenca personale ndaj Vučićit, ndaj Djukanovićit, ndaj Ramës, apo ndaj Zaevit, Zaevi është i ri. Preferencat e tyre janë për stabilitetin. Është fati i tyre, i mirë në thojza, për pushtetin, për, do thëmë, për njerës që e duon pushtetin, që ata janë në qeverisot. Dhe që një kohë, pra janë në qeveri një kohë kur Europa është e ndodhur, ka probleme, debatet e brendshme, dhe nuk i intereson zgjerimi, realisht, zgjerimi në ka braktisur de facto, de jure, vazhdo të qëndrojë si prioritet, por që nuk prioritet i vdekur. Por, ata të tinë gjithmonë me qeverin. Pra, kush është në qeveri, është i fituar. Ramës, kjo i konvenon, sigurisht. Nuk është shumë interesuar për... Edhe nëse qeveria ka ardhur në pushtet me votat djedhura, bashkullim e krimin. A intereson kjo Ramës për të qëndruar, sigurisht, për perëndimit. Pikurisht. Perëndimi është i mendimit, Osobeja, dhe se Osobeja është përfaqësuese e institucionit perëndimore në çështjet zgjedhore, mendon që nuk ndikon 20%. Do thonë, ne kemi të qartë këtë, Kola. Pra, 48% që ka marrë Partia Socialiste, 27.5, minus 27.5 prapë i binde që t'ishte më shumë se opozita në këtë konfigurim që ka sot opozita, si pas po, a do t'a kishte tepsin pasaj dhe timonin vetëm, kjo është çështje tjetër, po kjo nuk përbën. Jo, unë do thua që edhe as tepsin dhe as pushtetis do t'a kishte, pa atë 20% që ata vlerësojnë vetë, që është blerë, pra që është manipuluar. Pra sigurisht që do ishte një tjetër qeveri. Ndoshta do ishte e më fatale se kaq, mund të ishte qeveri PD-PS, por qeveri e Ramës nuk do ishte, mund të ishte qeveri e PD-s dhe LSI-s, ose PD-s dhe LSI-s. Kula, se përfaqësues të OSBE-s kanë monitoruar edhe procesin e votimit në komunitetin musliman shqiptar dhe përfaqësues të ambasadës amerikane në Tiranë, me një diferencë seksuar votash ka fituar Bujar Spahiu, por në fakt, Ylli Gura, njëri nga kandidatët, ka patur rezerva dhe thotë që institucioni është i kapur. Nëse e ke edhe një opinion. Prania ose bes dhe ambasadës shtetet bashkuara në zgjedhjet për kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë nuk i bën ato më qesharake se çanë bërë, do të thonë, në qendrimin e tyre ndaj zgjedhjeve politike në Shqipëri. Një event i tillë si ndryshimi apo rizgjedhja e kryetarit i OIF-je, një organizate jo fitimprurëse, e cila ndonë se do të thonë, moralisht pretendon një rol të madh, të rëndësishëm, një profil të lartë në shoqërinë shqiptare, është tërësisht periferike, jo vetëm për natyrën e për fushën e ose për dimensionin social që mbulon, por edhe për zgjedhjen e vetë institucionit për të mos qenë aktor në asnjë çështje të interesit publik, pra një vetë izolim, një murgëri e pa justifikuar në vëndë nga vetë institucioni. Se që është një zhvillim këti parëndësishme. Po, për besimtarët në Sleman, nuk besoj që është ka që parëndësishëm. Për dikoj që ndoshta nuk i njën nga afër situatën aty. Besoj se edhe për besimtarët në Sleman është tërësisht i parëndësishëm. Në më thonë, njëzit më të gjenë arsye për të komentuar ndaj zhvillimet saktuara, por nuk është të thonë që vërtet të ketë një rol të madhë në jetën e tyre, qoftë në mirëqenie tyre shpirtërore, apo ekonomike, apo në orientimin e tyre politik. Pra, realisht, ai institucion nuk ka fare ndikim mbi popullsinë muslimane në Shqipëri. Nuk ka asnjë ndikim. Fatmirësisht, atëherë, që s'ka ndikim. Si aktivist, si e shikoni reagimin e qytetarëve? Shesh edhe kemi parë të tej mbushura në protestat e opozitës, vatra protestash ka thuaj se gjithkund, madje mjaftuan vetëm pak orë në protestën e fundit para parlamentit që sheshi të mbushej. Si e shikon? Mbushja sheshi është alternative, varet sa sheshi. Një shesh i madh, po të ishte sheshi sa sheshi Skënderbej, pra po të ishte parlamentit te Pallati i Kulturës, nuk besoj se opozita do ta mbushte dot gjithë shesh. Ose ndoshta do ta mbushte. Ne nuk e njohim fuqinë, por nuk më kupton. Nuk ja njohi fuqin referuar edhe protestat që u mbajt për para kryeministrisë. Jo, shpejtësinë, më thënë. Ishte mbushur sheshi Skënderbej dhe sheshi Nën Tereza. Me që përflasim për forcat speciale në kulturën e pakët të ushtarake që kam, në lexime shumë të rralla, shumë të rralla. Do të kesh ndërhyrje. Do më shumë për ndaj para shumë vitesh për ndaj interes kështu thjesht politologjik. Ka një koncept që quhet forca letale, vdekjeprurse, vdekje shkaktuese e
e forcave speciale, qëndron tek shpejtësia për të bërë gjëra, ndër të tjera, tek saktësia dhe tek shpejtësia. Ndoshta opozita pasqe këtë forcë letale, domethënë që mund të shkaktojë një grumbullim, mund të sjellë një grup të organizojë një grumbullim kaq të madh për në pakor. Dhe kjo do ishte lajm i mirë, shumë i mirë për Shqipërinë, do ishte një augur i mirë. Problemi është sigurisht te cilësia e kauzës. Opozita del për votat, për zgjedhjet e lira, për votat. Të shpresojmë që shumica e njerëzve që dalin atje, në mos të gjithë, të jenë të kenë të njëjtën kaos, pra të dalin për çështjet e lirisë, për lirinë politike. Sigurisht që ka njerëz që kanë dalë dhe për kanë arritur të kuptojnë në mënyrë indirekte mungesën e lirive politike, kur aty do janë privuar aksesi ndaj tregtisë, ndaj mundësive të punësimit, ndaj pronës së tyre. Bukës thuaj. Bukës së gojës, një pjesë, pra një pjesë e madhe, biles do thojë. Pra, po përdal atje që të shtohet sasia e bukës në tavolinë, apo të hanë më shumë bukë, besoj se kjo është një... Nuk është kauza më e mirë, sigurisht. Nuk është kauza e duhur, nuk është kauza politike. Është politike sepse kur bën shumë veta që kanë një rishqetësim, shumë qytetarë shndrohen në politikë, po politike bukës. Pra, sigurisht që një regjim totalitar drejt kësaj pike do ta çojë drejturisë kolektive, do ta çojë vendin, siç e çoi regjimi më parë. Po shqiptarët duruan 50 vjet në uri dhe nuk ka patur shqiptar të ngopur në 50 vite. Pra, faktën shumica shqiptarëve sigurisht e ka patur biro politike me dyqane rrobash dhe ushqimesh luksoze, por në tërësi shqiptarët kanë qenë të vuajt. Dhe nuk e di sa funksionon ajo kaos. Kaosa do të jetë politike, domethënë për lirit politike, për të drejtën për të ndryshuar një qeveri të keqe, pra të drejtën efektive për të ndryshuar, jo të drejtën formale. Kështu që ne kështu me dyzime jam që... Krahasuar me protestën iniciuar nga juve kundër importit të lëndëve kimike në Shqipëri, ndërkohë që lëndë kimike përdoren kundër qytetarëve nga qeveria e vetë sot duket... Edhe në protestën lëndëve kimike nuk kanë qenë të gjithë idealistë kundër arrogancës qeverisë. Jo, nuk ishin për një kaos moral. Ishin kundër vdekjes. Dhe një popull që proteston kundër vdekjes është nuk mund protestosh kundër tërmetit. Pra mund protestosh kundër tërmetit, mund protestosh kundër sëmundjes, pra përhapjes një... Epidemie të caktuar. Mund protestosh kundër shkaqeve të saj. Po të protestosh kundër vdekjes është komike. Dhe shumica e qytetarve të protestat e armëve kimike, më thonë, kishin dalë për të ruajtur jetën, sigurisht jetën e fëmijëve tyre, se është fatale të shohësh veten dhe fëmijët të vdesësh nga armët kimike, apo nga sëmundjet që pasojnë dëmëlimin e tyre në Shqipëri. Por mbi të gjitha, kauza aty duhet të ishte krye leitmotivi duhet të ishte aty që i duhet të ishte arroganca, pra aftësia, pafytyrësia e qeverisë për të marrë vendime kaq të rëndësishme për jetën e njerëzve pa i konsultuar fare ata. Dhe në tërësi njerëzit nuk e kishin këtë problem. Dhe u mjaftoi tërheqja e Ramës për të mos i dhënë atij asnjë mësim tjetër. Pra normalisht kuraja e tij për të sjellë armët kimike në Shqipëri pa u konsultuar me publikun, me popullin shqiptar. Me ishte shenjë mjaftueshme që ai do të bënte zgjedhje të tërëshme në vit. Po më pas pastaj, gjithçka tjetër erdhi më vonë. Eksakt, domethënë një goditje që nuk të vret të forcon dhe kjo funksionoi me Ramën. Armët kimike e forcuan atë. Madje ai gjithmonë mundohet që dezavantazhin ta kthejë në avantazh, ka arritur, ja ka dalë në këto 6 vite, sepse edhe në fjalimin e tij të tërheqjes, domethënë nga vendimi për të planuar armët kimike, ai domethënë u mundua që të bindë publikun se nuk ka nevojë për një opozitë e cila është degraduar, e cila është korruptuar, e cila s'ka të drejtë morale të përfaqësojë. Mjafton kjo, kjo mënyrë juaj reagimit të çorganizuar dhe të pa lidhshi pa një kaos reale politike, po thjesht me interesa të aty këtushme, që të korrigjojë qeverinë dhe mjafton. Kjo është tezë e biros politike që mjaftojnë organizatat partnere, organizatat e bashkimit profesionale, organizatat e gruas, organizata rinore për të korrigjuar gabimet e burokracisë, s'ka nevojë për opozitë politike. Pra, për pluralizëm politik. Dhe këtë është ajo është munduar ta realizojë dhe po mund dhe besoj se tani është shumë i kënaqur me largimin e opozitës nga parlamenti dhe me idenë sepse kjo mund të çojë qoftë edhe për aksident drejt ekzekutimit përfundimtar të opozitës reale. Dhe na çon në shtetin parti. Heqmaska sepse Partia Socialiste është shtet. Pra sekti i tij është shtet. Sekteri Limnes. Limnes, po. Do të ketë socialist
që do të reagojnë ndryshe nga rilindësit, mendoni juve? Shumë të pak, natyrisht njerëz të cilët nuk janë të lidhur me aq besnikërisht, sidomos me Partinë e Punës. Pra, njerëz që janë kanë një lidhje të fortë historike, emocionale me Partinë e Punës, një përvojë pozitive, karrierë në pushtet, përfitime të shumë llojshme në dominim ndaj klasave të tjera, të përmbysura në komunistët. Ato njerëz nuk do të ndërrojnë Partinë Socialiste me asnjë zgjedhje tjetër. Ata janë qytetarë të tillë që nuk ndërrojnë partinë me asgjë. Edhe nëse vuajnë në Po dhe ne kemi parë të drejtues të Partisë Socialiste është balla, me sa më kujtohet, që për të parti është më rëndësishme se Shqipëria. Është akt antikomtar, duhet dënuar, ai do të thotë nuk mjafton vetëm dënimi moral i tij, ai duhet ndjekur në mënyrë ligjore. Një njerëz që ka partinë më të rëndësishme se vendin, sigurisht që ai ka probleme të mëdha, ai mund të jetë nesër një dezertor në një luftë me një vend tjetër. Pra, në mos për të akuzuar për të akuzë të dezertimit, të paktën për vënien e vendit në një pozitë më pak lakmueshme se partia. Kështu që unë nuk besoj që do dalin shumë socialistë, do dalin mbështetësit e LSI-s, do dalin të pakënaqur të zonës gri, do dalin të djathtët. Dhe kaq. Dhe në rastin më fatal të Partisë Socialiste, ajo do të marrë 25-30% të votave. Me zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Me zgjedhjet e lira dhe të ndershme dhe një pozitë tërësisht të dështuar të qeverisë. Kuptoj. Dhe Apkolla, falenderoj, minutat kanë fluturuar me ju. Faleminderit dhe ju, ishte kënaqësi. Faleminderit zonja dhe zotrin për vëmendjen tuaj.